Të vazhdojmë ndërkohë me Erisa Zyka, një kolege nga Brukseli. Erisa, kemi lajme të mira nga Brukseli, mirë po si gjithmonë lajme të mira në Balkan, si qëto në Kosovë, e ka gjithmonë nga një bisht. Dhe në rastin tonë, ky bishti është lidhet me qëndrimin që presim zyrtar nga Maqedonia e Veriut tani. Dhe me thëmë patëm një pranim nga Bulgaria të propozimit francez, por na duhet përgjigja zyrtare Maqedonisë së Veriut që të kemi një datë për negociatat. Nga informacionet që keti, në të shpik jemi? Ku jemi në këtë fill të zhvillimeve? Ka sinjale shumë inkurajuese nga presidenca çeke. Sot është dita e parë që shënon fillimin e presidencës çeke të Bashkimit Evropian. Presidenca çeke ka konfirmuar atë që deri tani presidenca franceze e Bashkimit Evropian ka dhënë si sinjal për Ballkanin Perëndimor. Ju rikujtoj këtu Linda se ne kemi qenë të vetmit që kemi komunikuar që javën e shkuar të enden me një përmbysje të situatës së dështimit të rajonit të samitit BE Balkan, dhe të premten së bashku kemi thënë që në fakt ishte një sër lajmesh pozitive për Balkanin, nisur nga të gjitha pikat e qëndrimit të presidencës franceze, të cilat ishin dhënë në mënyrë konfidenciale. Sot mund t'ja konfirmoj, sepse mund ta konfirmoj edhe me presidencën çeke. Për çfarë bëhet fjalë? Bëhet fjalë për një bindje të Bashkimit Evropian që Maqedonia e Veriut do ta pranojë këtë marrëveshje dhe ne po shkojmë vërtet shumë afër vendimit përfundimtar që është ai në gjirin e 27 ambasadorëve të përhershëm të Bashkimit Evropian. Kemi një procedurë që do ndiqet javën e ardhshme, ka dy takime që zhvillohen në grupet e punës të martën lidhur me personat që merren vetëm me dosjen e Ballkanit Perëndimor. Të mërkurën pasaj do tjetë një tjetër takim i grupit të punës lidhur me zgjerimin dhe çështjeve asociuese, ndërkohë që mbledhja e ambasadorëve të përhershëm të Bashkimit Evropian do të mbahet në datën 7 korrik. Kjo është një datë që ne na bën të besojmë që nëse ka një marrëveshje shpejt, një sinjal dritë jeshile nga Maqedonia e Veriut brenda të hënës së martës ose të mërkurës, pra dosja do të mund të prezantohet. Kjo pse është e rëndësishme? Pse është e rëndësishme kjo, Linda? Ka lidhet me Kosovën dhe me Bosnjë, lidhet me të gjithë rajonin. Atë që më kanë thënë burimet çeke dje është që nëse lëvizim me Maqedoninë e Veriut dhe me Shqipërinë, ne do të lëvizim me gjithë rajonin. Ky është një sinjal i jashtëzakonshëm, sepse kjo konfirmon pikërisht dhe linjën e presidencës franceze. Pra, nëse arrim të zhbllokojmë të ngërt që kemi, nëse hapi negociatat e anëtarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, atëherë do të bëjmë liberalizimin e vizave me Kosovën dhe do të ndihmojmë Bosnjë-Hercegovinën të plotësojë 14 prioritete në mënyrë që vendi të marrë statusin e vendit kandidat. Pra, është konfirmuar qasja ndaj një pakete. Dje më thanë që për ne kjo është një paket, kemi një gatishmëri të jashtëzakonshme për ta bërë zgjerimin e Bashkimit Evropian me vendet e Ballkanit Perëndimor si prioritet edhe gjatë presidencës çeke dhe duam vërtet që gjërat të ecin shpejt. Nëse ne arrim të zhbllokojmë, nëse ne arrim të mbajmë të hapim zyrtarisht negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, atëherë të gjitha gjërat e tjera do ecin shumë shpejt dhe kemi edhe një datë pasaj, një takim që do mbahet në tetor. Është një takim informal që ka të bëjë me komunitetin politik evropian, aty do mblidhen shumë shtete, nuk është përcaktuar se cilin nga shtetet, por shtetet e Ballkanit Perëndimor mund të thiren edhe të marrin pjesë në të takim dhe pasa do tjetë takimi zyrtar i liderve të Ballkanit Perëndimor në tetor, ai ku mund të dim nëse vërtet do të merret vendimi për liberalizimin e vizave në mënyrë zyrtare për qytetarët e Kosovës apo jo. Atëre, në datë 7 korrik, ne presim pak a shumë një vendim për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Ndërkohë që për Kosovën, për liberalizimin e vizave, duhet presim tetorin, nëse e kuptova qartë unë për të bërë një përmbledhje. Duhet të presim tetorin, sepse është tepër optimiste që të besojmë që do të ketë diçka tani, apo jo? Po, të gjitha në korrik dhe gusht, mos harrojmë që është sezoni veror, pra është fillimi presidencës, muaj korriku do jetë intensiv, muaj gushtit nuk ka shumë gjare, sepse për të gjithë është një muaj pushimi, puna rifillon në mënyrë intensive në shtator dhe në tetor ne presim që të ketë një kthesë të atyre vendeve që kanë qenë skeptike për liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës dhe ne
dim që vendi që ka qenë më skeptik ka lëvizur. Është Franca. Franca ka thënë që ne duhet shkojmë në drejtimin e liberalizimit të vizave me qytetarët e Kosovës, duke patur garanci të mira për çështjen e migracionit dhe të sigurisë. Dhe kjo na bën të besojmë, siç tha dhe presidenca, siç tha dhe burime diplomatike çeke, që mund të lëvizet shpejt edhe për liberalizimin e vizave me qytetarët e Kosovës, për qytetarët e Kosovës. E kuptoj. Kjo do të thotë që të premten tjetër ne duhet flasim përsëri bashkë. Si duke zhvillime më të rëndësishme në Ballkan dhe në Evropë, ndodhin o të enjtë, o të premte. Kështu që ishim të premte në kaluar, jemi sot do të jemi përsëri pas një javë, Erisa. Të falenderoj shumë edhe për raportimin, edhe për gatishmërinë, informacione shumë interesante dhe të vërteta, të sakta. Do me thënë, ato që kemi diskutuar të premte në kaluar, vërtet ashtu po ndodh, në fakt. Doja të theksoja vetëm një gjë nëse më lejon, që nga entja ABC ka anonçuar që nuk ishte një dështim i samitit BE Ballkan, ajo aprovua. Unë munda t'i drejtoja pyetjen president francez që tha që është një çështje orësh për heqjen e vetës bulgare, ju jeni dëshmitar që pas 15 orësh të premten, siç e kemi diskutuar dhe bash u hoq vetoja bulgare, pastaj pati optimizëm deri në bindje të presidencës franceze që do të ketë një përgjigje pozitive edhe nga ana e Maqedonisë së Veriut për një propozim të ri. Kjo u konfirmua dje me deklaratat e president francez Emmanuel Macron, me deklaratat e president të Këshillit Evropian Charles Michel, më shumë se kaq, Linda, duke lexuar midis rrjeshtave, nuk kemi çfarë të kemi, por presim vërtet që javën e ardhshme të mund të mbahet ky takim i 7 korrikut në nivelin e ambasadorëve të përshtatshëm të Bashkimit Evropian. Erisa, të falenderoj shumë, je bërë si orakull për këto gjëra, kështu që falenderit shumë. Falenderit shumë. Do të flasim përsëri të premten tjetër bashkë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.